Vjen puna të qeveria, siç e kemi thënë, mbetet përgjegjësi lëvizjesve të vendosur dhe partnerët që janë guxore alternativa. Ne kemi numrat për qeverinë dhe let na mosin, let na sfidojnë. Sa i përket ftesës presidentes, tashmë ka ndodhur një takim i përbashkët me kryetarët e partive politike. Sipas informacioneve që ne i kemi, aty është diskutuar edhe për takimet e ndarave që veç me lider. Ne jemi shumë hapur që të marrim pjesë edhe në këtë takim, ndonse ftesa nuk është dorëzuar apo nuk është dërguar ende, ndërsa kur vjen puna të qeveria, siç e kemi thënë, mbetet përgjegjësi lëvizjesve të vendosur dhe partnerët që janë guxore dhe alternativa. Prandaj aty në atë pjesë, më falni, marrim përsipër ne, domethënë përgjegjësinë dhe angazhimin të drejtim. Urojmë që të kemi reflektim, sepse mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që secili deputet të jetë në krye të detyrës. Është pa kuptim thjesht vysh në kuvendet mos vëshëm. Nuk e kam të qartë se çka ka thënë zoti Gashi, në fakt duhet me theksu që nuk e kam dëgjuar se si e ka theksuar. Ajo çka ne kundërshtojmë është kjo ideja e kryetarit të DK-s qeveri tranzicionit. Shprot pyetja se pse duhet të kemi qeveri të tranzicionit kur qytetarët e Republikës Kosovës me 9 shkurt kanë folur. Ne kemi numrat për qeverinë dhe let na mosin, let na sfidojnë. Ta e dinë që ne i kemi votat për qeverinë dhe duke ditur që i kemi votat për qeverinë e mbajmë peng Kuvendin e Republikës së Kosovës. Atë e konfirmon një deklaratë e ish-ministrit të drejtësisë, deputetit aktual zotit Tahiri, ish shefi i grupit parlamentar të PDK-s, i cili thotë që më e dëmshme është qeveria e Kurtit se sa bllokimi i kuvendit. Pra me këtë deklaratë ata thonë që po e bllokojnë kuvendin, sepse më e dëmshme se bllokimi është qeveria e Kurtit. Prandaj mendoj që qëndrimet e tyre janë qarta, por mendoj që për qytetarët e Republikës së Kosovës kjo çështje nuk është e mirë.